Për Ilir Metën, godina e presidencës ishte streja e fundit zyrtare e tij, drejt vetmisë së plotë të pashmangshme që i ka ofruar vetes në karrierën politike, si politikan i urryer nga gjithë shqiptarët dhe si kolegin e veritur dhe i papranueshëm nga politikanët. Pri pothuajse 4 vitesh i vetë mbyllur brenda asaj kulle, kërkoj me ngulm presidencën, Ilir Meta po jeton me delirin e së shkuarës dhe me përpolitjet nga ankthet e së sotmes, që ka nisur t'i numëroj ditët e përballjes me drejtsinë, së cilës i është mangur e i ka shpëtuar disa herë, duke lejuar të përdor pushtetin. Për zbutur brengën e vetmisë së madhe, ai del shpesh në zona jo si qytetar i lirë, por si president Republike, del jo për qarhallet me popullin, por për të testuar braktisjen, të cilën e ka konstatuar kudo. Pas 30 vitesh pazare, vjedhje, shkatrime e plaçkitje të ekonomisë, luks makina shtetërore e private, vila me shërbëtor, jetë me ahengje, pasuri përrallore, kapa dhe i lë katundaresk, sundim pa prekshmëri nga drejtësia, akrobaci nga një koltuk pushteti në tjetrin, shëtitje në gjithë botën me taksat e shqiptarve dhe pas 30 vitesh luksi familjar mbretëror, erdhi ora të gjendet vetëm. Ai që vetmuar, sapo i braktisin për ditë edhe antar fakirët që në fushata i gënjente me ndonjë bluze e ordore me kokën e tij, ai sapo ikin deputete ish drejtor, këshilltar komunash e bashkëfshatar që i vinin rrotull për ndonjë vend punë dhe licencë. Ish bosi që punsonte mira njerëz me listë emrore, që dërgonte banda dhe shkulte fabrikat për skrap, që bënte VKM për troje e toka në male, që shkatronte lumenjt për xhavorre e hece, që nuk jepte leje pallatesh e kullash pa marr dykate, që nuk firmoste tendera e koncesione pa 30% në dorë, që zaptonte fusha, kodra, zona bregdetare, pyje, që mblidhte 10.000 të rinë në kampingje verore dhe që kur ecte rrugës hapi pythësh sikur ishte zeusi i këtij vendi. Tani është katandisur vetëm, vetëm fare. Fillikate në trishtim i ran, i mbyllur brenda mureve të presidencës, duke bërë çokat e fundit prej batakçiu, me ndonjë punësim me ndarje dekoratash. Është katandisur tamam si i braktisuri dhe i vetmuar i miku i tij Sali Berisha pas rënies nga pushteti, i cili përveç vetmisë po përjeton edhe hijen e hakdhënies zakonore për krimet që ka bërë në pushtet në Katund, ajsa siç thon rojet e tij, ka vendosur audiokamera edhe në oxhakun e pallatit të TVC-s. Vetmia e pritshme dhe e vonuar e Ilir Metës kompensohet prej tij me shpresën ndërrimtare të luftës së Monikës Kralulit për t'u rikthyer në pushtet, por edhe duke kaluar disa çaste qetësie psikologjike me Sashën, macen e tij. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.